keqen e madh më të madhe të këtij vendi. Çdo forcë politike ka të drejtën e vet të përzgjedhë aleancat. Natyrisht, këto krimet para zgjedhjeve kanë një qëllim, pa dyshim. Por, Partia Demokratike është forcë kryesore, opozitare, dhe besoj se shqiptarët do të dallojnë midis opozitës vërtet dhe atyre të tjerëve që në një mënyrë ose një tjetër përpiqen të bëjnë fresk Edi Ramës. Zoti Berisha Armel, Rizë nga Syri Televizion. Në fillim të kësaj jave, ju bët thirrje qytetarëve që të ndjekin rrjetet sociale, por edhe përfaqësuesve të opozitës që të jenë më aktiv në rrjetet sociale. Ju si ndjekës i mirë rrjeteve sociale, a e kanë respektuar porosinë tuaj përfaqësuesit të opozitës dhe pse i adresoni në drejtim të këtyre kanaleve të komunikimit? Faleminderit. Mendoj se antarët e opozitës duhet të jenë dyherë më aktiv se sa që janë në rrjetet, minimumi dyherë më aktiv se sa që janë në rrjetet sociale. Dhe çdo antar i opozitës që beson dhe aspiron fitoren e opozitës, duhet filloj ditën e punës të mendoj me për shprehjet e ti, të mendimeve, për publikimin e statusve të tjerve që i pëlqejnë në rrjetet e veta sociale. Nuk besoj se antarët e opozitës janë në nivelin ku duhet të jenë, por kanë çdo mundësi dhe gjykoj unë detyrim që të aktivizohen shumë më tepër në rrjetet sociale se sot. Zoti Berisha, Anisa Kadrisha, Televizioni Shqiptar. Me datën 19 që ju mbani dhe protestën, gjykata kushtetuese do të vendosë për çështjen tuaj. Cila është pritshmëria që keni nga gjykimi i gjykatës kushtetuese? Procesi ndaj Sali Berishës është procesi më i turpshëm në historinë e këtij vendi. Është një proces politik i nërmar në kuadrin e grushtit shtetit të mafjes shqiptaro-amerikane të George Sorosit kundër opozitës shqiptare. Është një proces që nxorin pa të gjithë shëmtin e atyre që organizuan puçin kundër opozitës shqiptare dhe Shqipërisë, demokracisë shqiptare, jo opozitë, demokracisë shqiptare, për t'i dhënë të gjitha pushtetet Edi Ramës. Procesi politik dhe jo vetëm ky, por procesi ndaj Ervin Saljanit, Fred Belerit, Ilir Mets,
jam arë për Maltezit, Fatmir Mediut, e tjerë, janë procese të një narkodiktatori, i cili i zhytur gjerën vesh në krimet të rënda, me firmë dhe vullën e ti, përpiqet bëj çdo gjë për të grabitur mandatin e katërt. Nuk mund të them se çfarë qëndrimi do mbajnë, po ky është qëndrimi im. Është një proces që zhvillohet në kuadrin e një grushti të shtetit që organizuohet kundër forcës politike, kundër opozitës konservatore në Shqipëri dhe Sali Berishës. Kjo është e vërteta. Dhe unë vazhdoj betejën time i pal kundër, kundër kësaj diktature, duke garantuar qytetarë shqiptarë se kjo diktaturë të ardhme nuk ka.